Pyetje tjetër Meksi, a ka oligark Shqipëria? A i njëti ata dhe që mendon për ta nëse mendon se ka? Ka biznesmen të rëndësishëm, temi oligark është paksa i abuzuar. Dhe i kërkuar, thuaj, dhe jo... Për biznesmenve të rëndësishëm, mendoj që ka një grup 10-15 vetash që kanë akses mjaftueshëm në strukturat shtetërore për t'u ofruar konceptit të oligarkut klasik, që është oligarku rus, le të themi. Të oligarkisë klasike, është Grekia dhe pastaj është, po ajo që afron me ne është oligarkia ruse, po nuk tipike. Nuk do thoya që që s'është aty. Ka biznesmen të fuqishëm, të pushtetshëm që për shkak disa vetyre dhe të strukturuar mirë në shoqëritë e veta, kanë arritur të shfrytëzojnë aksesin që kanë në administratë për të themi të përthyer e pasere rregullat në favorin e tyre. Po oligark mirëfillt, pra që arrin të kapin pushtetin qendror pra në rast Këshillit të Ministrave dhe ta detyrojnë, do e shoh të vështirë të quhet të tillë. Që e influencojnë, do thoya që po. Por aq kohë sa ekonomia shqiptare për të mëdhaja për shkak dhe të një sër keq strukturimeve të ekonomisë, që janë graduale, nuk mund të kërkosh një fajtor. Një vetyre është tregu financimit, pra sistemi bankar, ka krijuar disa asimetri, do thotë që për të mëdha mund t'i besohen vetëm një grupi për këtyre oligarkëve, një nën grupit, të minimal, 5, 6, 7 veta, le themi. Në këtë sens, kur këto projekte qeveria ka nxitim për të realizuar, sheh me shpresë nga këta. Dhe leximi që ne i bëjmë është që këta kanë arritur të kapin shtetin. Nuk do thoya që është ky sensi i dur. Jo, kapja e shtetit jo Meksi, po kemi një problem, se nuk mund të jetë aq dukshëm si te Rusia, por dukshëm është një pikpamje tjetër tani, vinë njerëz fare të panjohur, të cilët nuk janë dhe ekspertë të një fushë për shembull në biznes, dhe marrin paranë e këtij vendi. Ne jemi tu në media, hajde ta denoncojmë çdo herë që na jepet rasti. Kaq kemi në dorë. Të kritikojmë pse ata ekzistojnë dhe pse ata duan bëjnë biznes, është buallëk, sepse këtë duam të gjithë tulli. Pra të nisemi nga një... Gjithë rapojmë për këtë punë tuaj. Kjo që sapo the etik është si puna e mamas time që çdo kënd do ta vlerësoj me diplomën e gjimnazit. Stadita kishte. Ka ikur ajo, ato janë reminiscenca të viteve 70-80, ku për të mbijetuar në epokën komuniste do të ishin nxënës i mirë. Nuk është ai treg më. Tregu i sotëm ka larmishmëri të madhe në shpërndarjen e pasurisë dhe në njerëz që a priori metodë kriteresh do të quajë që nuk do ta meritonin. Në fakt ata janë aty, po ecin përpara, po ecin shumë fort. Dakor, po nëse ti Meksi, nëse ti merr një tender dhe bën një rrugë 20 milion euro në mes të fushës, kilometri, që s'ndodh në asnjë vend perëndimor, kjo është problem. Denoncoje. Qartë. Emër mbi emër, dosje, aferë, probleme ligjore që ka, ndryshim kontakte. Duhet të thënë Edi Ramës kjo gjë se unë nuk shoh arsye t'ia them Edi Ramës. Jo, them unë. Nëse ke patur rast se di që disa herë më ke ndjekur gjatë tyre dalëve të mia ato 4 muajt e fundit, unë kam shmangur çdo herë denoncime ndaj kryeministit Rama. Po pse? Sepse gjykoj që Mos e bër me Ramën ti tani. Si? Mos e bër me Ramën. Jo, s'ka lidhje, unë nuk kam komunikim me të, as i kam as numrin. Mos kesh komunikim dhe ti jesh me të. Jo, unë kam gjykuar që denoncimet do bëhen për ato institucione që kanë rol drejt për drejt. Mos kërkojmë armikun e madh. Si e kam ti më the që parë me pak humor që qeni vogël nuk i mbaj mend, unë mbaj mend kur fajtor për shumicën e gjërave në 96 ishte Leka Meksi, meritati kishte Zhorea Sali Berisha. Unë jam përpjekur, jam rritur me të Nuk është kështu. Është vetëm kështu. U largua Leka Meksi për të ulur presionin atë që ndodhi dhe nuk ndodhi. Nuk u ul. U rrit. Mbrapa, vrasin ti të thuan në shtatë. U largua, jo se jeti këtu tani, e kupton. Po u largua Aleksandër Meksi për të larguar, për të vrarë krizën dhe gjendjen, dhe ndodhi e kundërta. Dakor. Sepse njerëzit shkuan aty. Unë nuk kam bërë asnjë denoncim në emër të tij, pra aq kohë sa asnjë nga ngjarjet që unë kam denoncuar është lidhur me të. Pra kam qenë shumë i qartë në këtë logjik. Në këtë sens, kur ti thua rastin e një rruge 20 kilometra në fush, hajde të datojmë atë rast te ai autoritet ku kam trajtuar unë. E di. Dhe kam ikur me një. E di. Kam ikur me një televizion. Po. Për këtë arsye. Një rrugë më parshme. Një rrugë më parshme. Jo rrugën e re. Jo të rena, po, më parshme. Unë e kam bërë këtë punën në një... E di shumë mirë. Këtu, në Tiranë. Po, në rastin konkret... Jo këtë, se kam për këtë, e kam pikrish për këtë. Ta trajtojmë të autoriteti konkret. Nuk ka nevojë të shihen armiq më të mëdhenj, trajtohet aty.
Dhe unë, denocimet që kam bërë në ato instanca që lidhen ligjërisht. Ka që thjesht. Meksi, a ka Shqipëria biznesmeni inovator që kanë bërë vërtet diçka, apo vetëm njerëz si blejnë dhe shesin? Jo, ka. Shumë njerëz si blejnë dhe shesin, sjellin nga jashtë Meksi, dhe ushqimet e për gjithçka, gjithçka. Se ne nuk prodhojmë zarzavate do të këtu. Inovacionet të mëdha, mos prit, pra që Kosta Tregu është i vogël në terma makro, sepse nuk ka ku si të ndodhin, por ka persona shumë interesant, që bëjnë biznese shumë të lezetshme, shumë të veçanta, dhe bravo qoftë. Nuk ka vetëm tregtar. Por ka to atë. Po, ka. Dhe ka përpjekje serioze, e vërtet është. Do shta e bëra unë pak ndoshta duhet ta kisha bërë pyetjen me këtë mënyrë që ore mos predominojnë këta që blenë e shesin. Jo, në i treg me 2 milion banor, mos prit inovacione industriale. Inovacione të rëndësishme. Si që bën në shokut e në vrej që bëjmë metallurgjia. Po, nuk kemi të tjera. Nuk kemi atë shansë më, jo. Metallurgjia Zezën Elbasane, tjera. Tani, një pyetje që kam unë që ti të përpikesh të ma futesh në detaje. Që mendon për mënyrën si u zhvilluar Shqipëria në dekadën e fundit? Kulla, resortet, paraje të gjithë llojeve që qarkullon, pakun për para unë kështë duke folur për shembull për paranë e madhe që hynë dhe ndërtimet që bëhen dhe nuk marrin fare nga bankat, po i nxjerrin paratë dhe hedhin në kullat larta shumë. Si të duket ty ky model Meksi? është model, do thëja jo i shëndetshëm, por është modeli më i përshtatshëm për personat që zotërojnë paranë e pisët. është modeli që u jep më shumë qetësi. Ka mënyrë tjetër, thuaj. Jo, ka për mënyrë tjera, pa ishtë modeli që u jep më shumë qetësi, për shkak dhe formimit që kanë, për ta thënë në terma shumë të qartë, që të thejmë detaje. Çfarë i quhen këta personat që merren me kokainë në Amerikë Latine? Janë me shkollim të lartë, me PhD që kundi? Ja. Ta janë persona që duan, kur vinë në Tiranë dhe kanë ca thas me euro, duan një pazar me një biznesmen të qartë. Po të jap to euro çam jep. Nëse ai thot, unë të jap dhe i fillon të shpjegoj modelin e biznesit, ai thot stop se ika. Kur ti thua unë të jap kaq metra katror, mbaroi, pazari është shumë i thjeshtë. Dhe prandaj sektori i cili përfitoi nga infiltrimi para spisët në ekonominë shqiptare është sektori i ndërtimit dhe pothuajse në formë ekskluzive vetëm ai. Këto të tjerë që thonë që ka sektore të tjera si restoracioni, të tjera janë mbrojtshkova, kanë shpenzuar para të pisët të restoracioni, nuk kanë pastruar para. Pra kanë bërë restorante për qef. Që i kanë bërë dhe ne kemi shijuar ca dreka në to, kemi qenë bashkë. Në pangren nuk mund të rinë, me kupton. Po. Dhe ti mban mend sa të abitshëm kanë qenë si ambiente, sepse e kemi shtruar në kohë që hanim që iden ku vin nga ku del kjo para. Se nuk justifikoi ambienti me ato që ne po hanim, le të themi. Dhe biznesi ndërtimit është biznesi vetëm ku mund të futet kjo para, por nuk e ke të saktë atë detaj. Por të paktën ta futin mirë, mos ndërtoheshin në grazetësi dhe mbeteshin bosh. Kishte tepër para, prandaj duheshin shumë kate. Ka vende më ku mund të futen, se dhe bota nuk është aq e ndershme, ore. Ti jemi realist. Bota, bëllëku, le themi me bota e madhe. Siç del nga përgjimet e Skyt, ato kishin probleme të cilat të rënë ullirit i fusnin. Tani një kull diku në Shqipëri është më mirë se rënë ullirit diku në një fshat. Në këtë këndvështrim, gjykoj që ka pasur një bollëk prodhimtarie pra konsumi në Europë të elemeve narkotikë, se ne harojmë e shohim fajin të Shqipëria. Sikur ta shqiptarët ja shesin alienëve drogën. Te ja shesin qytetarëve evropian, këtyre të BE-s ku ne duam të hyjmë. Këtyre angjëllorëve. Dakor? Këta korruptojnë policinë e Europës. Ne qetojmë pse pas ja fusin policinë shqiptare. Ta ja fusin në Amsterdam, në Spanjë, në Barcelonë, kudo. Janë gjithandaj suksesshëm, ne mërzitemi pse në La Prag kanë sukses ta apo ku diun, droga bardhyl. Që kemi shumë hipokrizira, paranë e tyre duam të gjithë, problemi social, le të themi, dhe debati social... Befas bëjmë Krishtin pastaj thua ti. Jo, po problemi social dhe në diskutimet sociologjike mbi paranë e pisët duhet ndahen nga ato që kanë bënë me median dhe me SPAK-un. SPAK-u duhet përgëzuar në punën që ka kryer deri më sot dhe të inkurajohet vazhdoj më fort akoma, media duhet bëjë sa më shumë transparencë mbi detajet e dosjeve, pa etiketuar gabim aktorët, pa bërdëme dhe pa fshehur. Ose le të fshehë ai pak sa duhet. Qartë. Censurë që e quajtë ti në fillim. Ja, se ti edhe biznesmen tani dhe duhet të... Pak duhet. Po si kripa me karar, domethënë kështu.